Mirëmbrëma dhe mirë se erdhët në sekretet e Portokallis. Këtu, në këtë sken, sot do zbulojmë disa prej sekreteve që këta aktor na i ka mbajtur të fshehura. Por, ne do t'i zbulojmë. E hapim me çiftin më të famshëm të kësaj skene, çiftin e lumtur. Përshëndetje, përshëndetje. Mirë se u gjeta. Po si jeni? Mirë. Mirë, pushimet mirë. Mirë, po jo bashkë, veç e vetë. A pse ju nuk jeni, për të gjithë ata që nuk e dinë, nuk është se janë të lidhur me njëri tjetrin dhe nuk është se kjo ja dredh gjithmonë këtij. Është tjetër gjë. Janë të dy familjar shumë të mirë. Faleminderit. Ishte i nevojshëm. I duaj. Si shkon marrëdhënia juaj në... A, që bënë e mirë. Rinë rrë, ju jeni në shpinë këtu. Si shkon marrëdhënia juaj, si, le themi, si qift. Si qift edhe jashtë kësaj skene. Më thënë, jeni miqë të mirë, keni qenë miqë të mirë më përpara? Po. Kemi qenë që përpara. Njëshim që në fakultet, që në akademi me Irgenin, dhe shikonim shfaqet e njëri tjetrit, provimet, gjërat. E kishe menduar në njerë që da kishe partner Irgenin në skenë? Jo, nuk e kisha menduar dhe me thënë të drejtën unë që në akademi e kisha kryuar një konsiderat mjaft mirë për Irgenin. Të Irgen, kishe menduar në njerë që le themi hapat e para, këtu atë këtu? Jo, në akademi jo, po kërë futëm në Portokalli... Ma mërë të mendja, të jemi futë në të njëtën kohë, të dy. Kjo është për të treguar, me të vërtet. Jemi futë të dy në të njëtën kohë, edhe e mendoja, dhe me thënë, si bashkëpunim të mundëshëm, se e dija sa e zonja ishte Delia, që më tepër që e tregoj pas të edhe me kalimin e kohës. Falim deri, te të tregoj një të fort. Po tregoj për të treguar të forta e mi këtu, se këshu komplimenta. Fiki kamera. Kur kemi filluar Portokallin, ka qenë njëti sezon që ne kemi filluar. Dhe kur ishim të ambientet ku kemi bërë audicionet, tek ishë ekspozita. Shof Gjodë. Qa kështë Gjoda? Po ti këtu. Audicion. Audicion, hajt për hajt. Edhe u doli mirë dy dhe pësaj. Dhe të dy shumë mirë, edhe Irgeni goditi që atë sezon, edhe unë pata personaje shumë të mira. Po ti? Shiko, unë poecia në shkallë të topit edhe për thanë që je për zgjedhur të bësh të gjë. Shumë mirë, këto gjërat rastësore nga në njerë dalin shumë të sukseshme. Jo, Rof, faleminderit. Rof, shiko, dhe unë po bëja audicion dhe po ti këtu, edhe doli. Irgen, do të bëj një provokacija të vogël unë ty? Hajde, jërë. Atëre, shiko. Dal të pinjë. Shiko, e zëm se nuk je i martuar me atë grua që ke. Pa. Nuk e fëmi. Me jetën ti me private. E zëm se e single. Pa. Do të amendoj një lidhje jashtë skene me Delin? Të pëlqen Deli si femër? Shumë e mirë është Deli. Po nuk ta bëra për keqër, ta bëra për mirë. Do me thëmë, do ta shikoj një marrëdhënie me Deli nëse marrëdhëniet me showbizin si ç'ndodh që ta në qiftet. Unë vetë jam gjelos si natyrë. Si? Edhe nuk do pranoja, do me thëmë. Që nusja jote të luante në skenë e Portokallis. Dhe loste vetëm e mu pasaj. E dini besoj cili është sekreti që do shikojmë tani? Po, unë e di. Është numri ku Gjota ka haruar tekstin. E ke haruar, Gjota? Po si ndodhi? Sa ndodhi? Kush kishte ardhë në salë që u hutove? Aty po qeshni njerëzit, pati shurë më reagime, njëri reagoj më shumë se zhduhet dhe mund tërhoj që vëmëndje dhe tak, theva kokon që... Kush është kuj që qeshni ka shumë? Ja, aty e antë gjithë. Edhe momenti që the shërbim fantastik, kjo duket e mirë. Ja u shërbe këta? Shampanj? Ku shë porositi njërë? A, te keni nga izatëria ty. Po shikurin të drejtim e të drejtim. Si mua? Për njefti ato? Ua më raspika mua, sa në gjanë me shokun të në mëndin. Nise e këzuar, falimderit, shumë vaj, shumë falimderit. E, a? Po, kam thënë autoritet, më i zemër ke parti. Shumë zemër, a? Imagino, te furi bukës, nuk për marrin legët mua. Respekt e thoda e, po dhe unë e marat qesën, fape. Ska si të thonë ndryshe, zemër, ska. Normale. Gëzuar karota ime?
gëzuar lëpurushja ime. Të dua më shumë se lullet. Të dua më shumë se pyjet. Të dua më shumë se hëna. Të dua më shumë se nëna. Të dua kështu si që je ti. Të dua më shumë se gjevdeti. Qa themë? Gjevdeti? Deti me zemë. Deti me zemër. Si këm tajë popullore. Sash. Ta shtë jafër më duke të. Gjoda do në të handë. Do përësis një gjithjetë për të ngërën? Oh, po pëse. Masi marrej numrat, ato ushqimet nuk i shef mo. Ekzekutohen mrapa. Ha, në zashtë u rritur janë. Po ta shti, na e bët borë gjë, jo për gjë, dhe unë ju falenderoj dhe... Ua, zemër, mos... Qa ke shpirt? E peti qa bën ata të dy? Qa bën me zemëra ime? Ma bën shumë e ti. Ua... E, s'ka mundësi, ata të dy duhet t'jen ashtu që ma bën këshu. Po ti thoi falim deri dhe kaq. Nuk di si t'ja shpërblej, moj ti. Aja shpërblej unë me zemëra. E si është problem ti? Po, ofroj diçka për të pirë dhe ja. Ah, thash, se mos. Cuerdos? Cuatros. Miro tu cuerpo, te fe mashallah. Ale, ale! Bravo! Bravo, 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 Djema! Parodistët, shumë bukur, shumë mirë, shumë pastër, por çpatët me kimikatin që u bëri reakcion kimik. Shna u deshtë, që desha i jure? Ti thukë shumë, po a i numër mund këtë qenë një ndër numërat më të sukses shumë si të këtyre edhe timin që së të lidhët në e kore me në paratisët në kimikatin, po doli numër shumë i lezeqëm. U lidhë bukur. Që një nga numërat për zotin që unë e pata shumë qefë, se i përzimi, bomi cik parodi, futën pastaj hip-hop, R&B, e bom shu, qik lapqe, përzim, jo lapqe si futën, e bom shu, i futën gjithë lojët e rrimeve. Po ja përta, dilemven, kako? Ju vetë si unë djetë me Olcin, dhe themi, si kimikata. Shumë mirë. Ispiron kimikati? Po. Apo më shumë prish punë? Jo, absolutisht, ishte shumë profesional, me thënë të drejtën. Edhe në prova, edhe në procesin e shkrimit të tekstin. Të shti po bëni furqa ju? Jo, nuk po bëni furqa, absolutisht. Se unë e kam dyshen skalet, se po më zili blof mua. Jo, se në njef... Shiko, ato ndodhi në rëburi dhe u të shqipë. Për këtë kemi ardhur të flasim këtu? Ju thot, hy me në nderu, ju me në fliq. E, pra, po... E, po, nuk ishte fajon. Nuk ishte fajon, fare. Sepse orkestra, në momentin e Olsit, niste në bante një ritëm të saktuar. Mirë po në rep, në qofë se prishet ritmi... Nuk fut e shdo të mo. Ashtë gjotë... Edhe aty do rrishe. Ke parasysh nuk... A i mu fut mra pa kohë mu, edhe miku gjithë. Dy pjesë të parë, dërse e u këtheva unë, të lutëm, kur të hysh, me në neru, jo me në plish. A, du me thëmë, problemi ishte orkestra. Po, po. Orkestra, u futa i basit, u futa me një tip basi për i popin, e ke parasysh edhe... E, po se kapi. Ne, dreqosi. Ja, shikoj. Ja, të shumë. Tërta bura këtu, ka bura shpjeska. Ha, pra. Më njës drek darë këtëru. Së në mbaj shpatullat. O... Qathure, po ku ka më të bukur emocion, ku shet plakun që me nervat shiko, shive si vazhdo në filmim, mos më nga trojë e qke? Mirë sot e bërë, nga lepë shive si vazhdo. Ti, o futu me na nërru, o futu me na fliq. E një herë. E një kapë nga i nati.
stop dhunë se me rovë një ditë. Ka qenë mjau. Të ka pi cikë nërvi, Olco? Qenë mjau. Bota zona njo, kur neve të shpërthejmë. Mjau, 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 kur neve të shpërthejmë. Edhe njërë pas kur neve të shpërthejmë. Kur neve të shpërthejmë. Mjau, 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 mjau. Ta kishim botë të tre do kishtë e dalë më bukur kjo. Aj, kom dhe për lëpë. Bërë të repim. A regulloj. Ti je planifikuar apo ndodhi? Ja, si zi ka qenë historia kësaj. Ndodhi. Këtë e poshim gjithmonë. Këtë e nisëm si gallat kur ishim duke bë prova, rish aty ja bën këtyre, po më e boi gjoki kjo pjesa. Bjau, bjau. Për ta sot thash, po ju mbleni bosh më, edhe është ajo sto natura gjallë ke parazysh edhe. Edhe këto. E bona herën e parë shkrin tu qesh, unë tash e kuptova që qeshin me këtë gjë, edhe nuk e boshan prova. Thosha eci, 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 e kalojmë. Talem të ndodh prapë, mos akumulohet. E thash në skenë, nuk thesha ka këta dykshër, pashtë të dykshër që kukë nuk. Djeki momentet tjera të këti numri. Gjotashi, mos ja fus një kotë. A i keni një gjuhë se kush të ref të do më fort. Kjo është preja ma e mo dhe mo e di e gjithë bota. Po kush muti një tha plaku tim që e mort mortja. Nuk e di, asë vet nuk e di. Prap unë jam i knaq, nuk e di për ju. Qkuptim ka mledhja me prinder, po nuk hore dru. Qkuptim ka kur vje vonë shpi, edhe spyt njeri. Ajo shpulla orës dy herë, ka tjetër magji. Se kuptoj. Se osi tek shpull, që të vengjum tull. Bilet njel pull, që është mjes akull. Se mba njëre shakull. Pra na i them që o leze që mos e shif këshu. Bile sot të njona që pëmpret me utaku. Ashtu? Po, e gjeta. E gjeta. Druni nuk ka dal ka gjeneti. Nga kush ka dal? Ka dal ka pjaku im. Ashtu, 100%. Edhe nga gruaja ime. Mami, urdo. Nga i nati. Nga i bashkojemi. Bashkojemi. Të këtë paqe në përbo, se s'ke dy jet. Ashtu është, një të. Mos dhuno atë që ke pjell vet. Që e bërë sa një derë të roft, e re për fiksim. Kotë në jërë. Nga druris do t'a shumë me sy shtëpi. Po e kom nga tru, dy tre herë. A iso do dal me një vajt. Syrin se kanë zirë në plajt. E letë që rykti për një fjalë. Ky djalë gjithmonë me ndere na ka qarë. Për mënd vetëm një fjalë. E cyro si një qykë. Mjau, mjau, mjau. Prap mlatë vetëm ju mërë të mërë pja ju. Hajde këtu! Erdit, mund të temi se ti këtu je një shpik si vogël. Sepse përpiqesh në disa numrat të vendosë sa shpikjet tuat ose të sa detaje që nuk jam përdorur ndo njerë. Si të lindin këto? Të vina fyrë shumë apo? Ka qënë dy sezone që unë i kam pas shumë për zemër, po shumë për zemër, dy sezonet e shpikjeve. Që ti duhet të shpikje gjdo gjë, gjdo javë, një gjë. Do më dhe një shpikje që të bëjë për të qeshu, një shpikje komike, po themi. Po, realisht, ti duhet të shpikje një budalëk që kishte kuptim. Po. Edhe këshu që gjdo javë një mundim, një stërmundim, po realisht të shionte shumë kur në fund të jadilje. Shpikje një gjë, një budalëk që kishte kuptim. Po që bëjë, monitoroje realitetin? Realitetin, shikoja një pem në rukë, tha që të bëjmë një shpike me një pem. Realisht? Shifja frigoriferi në shpirë, tha që mund të shpik me frigoriferi. Objekti më i çuditshëm që të ka inspiruar në njerë. Edhe ka thënë, këtë duat a bëjë. E bukur ka qënë shpikja që kam bërë me vizat e bardha. Ashtu? Do me thënë, sigurisht në kontekstin e dembelit, të personajit tim, drejtorit, që
vizat e bardha që ti asnjëherë nuk e respektoi në Shqipëri vizat e bardha dhe ti si kalimtar ti pret gjithmonë që të kalosh vizat e bardha, rri pret makinat që kalojnë. Dhe shpikja e një dembeli ishte një tapet i vizuar bardhezis, i vizat e bardha që sa herë ky donte të kalonte rrugën shtronte tapetin duke vizat e bardha. Fantastike. Duhet bër sa më shpejt. Po ndjekim pak një shpikje shumë interesante që ke bër. Po e shikoj. Pasha, kur s'kon kësu, më detor, kur s'kon kësu? Në këtë numër, kam pas sikletin më të madhë në gjithë sezonet e Portokallis. Unë jam Herakli në përgjithsi, po këtë herë kisha haruar objektin kryesor të puntatës, që ishte ky gjë gjatë, ky grepi, ky kalambi i peshkimit. Po. Para se të futesha në skenë, doli prezantuesi që ishte Xhemi Mosgaboj, dhe po prezantonte numrin tim. Ndërkohë, batuta ime e parë, që tha, po unë e kalova në mendje, ishte Fotlarsano me qa, ku po shkon? Për peshkimi, themon. Edhe unë që ja bëj, mbrapa skene, ja bëj, për peshkim, s'kisha grepe, s'kisha kalami. Aty më zuri paniku, dhe instiktivisht si që isha këshu, u ktheva në mbrapa që t'ikja me vrap. Ndërkohë isha me lopata, e shef, me lopata. Si mund të vrapoj me lopata? Jo, sëpë. Thjesht, mund të rëzohesha shumë bukur. Për peshk në Don Bosco. Ndon Bosco, mo? Ka që në vreku atje. Qa thua, mo? Re, kushtë të vej mu në Don Bosco. Më mirë po edhe grepin këtu, mos kap ndo njërën. U qova në këmë? U qova në këmë, nuk isha mënyrë që unë doja një ore gjysëm që të shkoja të merja kalam. Kthehem në kraun tjetër dhe abëj me duar Salsano s'po më kupton të më babë. Qa ke? S'po më kupton të unë ka... Kalamin. Më pa asistent të regjizori dhe aji e kuptoj në fakt, shkoj mori kalamin dhe fluturim thi erdi, ndërkoj që doktor, drejtori, edhe unë që kapa kalamin dhe vuta në skenë. Shumë e bukur. Edhe gjithë mëndjen e kisha këshumë vinda i natë me vete, si ka mundësi. Ndjekim tani disa momentet tjera të drejtorit kësa i radhe me kalam. Ajde, shpike, ajde. Mjeshtër. Që është kjoj pari, mo? Bidon. Vërtet? Që ajmë të realisht? Po për qa përdojrit kjo? Kjo është një nga të shpike dhe famshme të mija për rreth mungesës e ujtë në spital, e? Shkone sërum, sërum. E marim këtë kupin edhe futim këtë uqik. Edhe unë kam bërë një shpike që se si të marim ujnë në spital, duke lidhur me përmbytjet, me resurset natyrore, që është përmbytja në këtë ras, e një zalamajie madhe që të të rrema. Ndërkohë që mund të përdorin këta bidonat për skilqe dhe për serum. Po kjo e dyta? Kjo është bidon. A, dhe kjo bidon? Po si funksionon? Krysh e quet bido qezëm, ose qezëm bido. Qezë bido? Dhe. Edhe qëfa funksioni ka kjo? Do të pish ujti. Tak? Hapë qezmën. Edhe pi. E. Shishiko, po tjetër. Do të lasht të mbathur ati. Tak, hapë qezmën dhe i lanë. Bravo. Do të lasht duart. Tak, hapë qezmën edhe i lanë. Ure, ku e diti? Të nga që dite. Po e, kuptova. Po tjetër që bën? Do të bësh një dush. Tak, hapë qezmën dhe bëndush. Jo. Tak, vetet e komshiu bëndush. A, nuk bëndush kjo e? Bravo që. Po kjo e treta. Te kam bërë me shumë dashuri. Kjo është bidon. Qënë ka bidon dhe? Qëfar funksioni ka? I ka me dhurë brënda uj edhe sheqer. Ndryshe që e të mjallë që di bërës. Se qëfar më kjo mjallë ti? Kjo mbleth mizat e spitalit. Shiko. Bravo. Një me një. E me toni duhet rëgjitë për këtë. Rofsh. Po kjo i fundi, qërë është më? Pastaj, kjo shpikje të që ditë është dhe ti dhe unë. Qëfar është kjo njërë? Dybë. Dybë? Bidon beqa. Ua! Qe ka bidon beqa? Po pëse kështë vën ka mbra pak shu? Për mos reklamim. A, për efekt reklamin të thuash. Qëfar funksioni ka kjo? Funksion kurues. Për shumull, shikon nga syti, tak, pi beqen. Zdëgjon nga veshët, tak, pi beqen. Edhe shërosh? E. Qa thua, mu? Ke diareti, tak, pi beqen. Edhe shpëton? Shpëton, më kërë. Pasaj, do të fitosh një tender ti?
Tak, pi beqen. Fiton tenderin. Do të bësh i pasur ti. Tak, tak, pi beqen. Shiko, shiko. S'ke lek në xhep ti. Se blen dot bidonin. Hajde, shpike, hajde. Zero. S'kam që bëj, jam sërish me 4 shenë e qunave. Këtu, quna? Sketch bëjo. Dëgjoj tani. Dëgjoj tani. Se u bë puntata e disajt. Tashti, përveç qefit edhe hares. Juve keni frikë? Hajde, mos bëni si trima tani, se gjithkush ka frikë. Ka frikë Trumpi, Korene, Veriut, jo ju. O, Devi, më pëlqen të luaj me frikë rat. Po. Ti, ka, ti. Unë nga lartësit kam frikë. Në lartësit. Unë kam frikë të ikin natën shtëpi se ka qenë rrugëve. Unë kam frikë kur intervistohem. Vërtet? Po pse kjo pyetje? Ti ma di edhe po qan. Jo, e di pse, sepse juve keni pas nga numrat, le të themi risi. Jo vetëm për këtë sken, po edhe në Shqipëri, unë nuk është se kam parë ndonjëherë këtë teknik të tillë të vendosur në sken. Numrin e Halloweenit. Aha, po po. E keni parasysh vetë juve. Po, sun vetë. Tani. Përveç se krijuat një lloj frike të hareshme në sken. Juve vet keni frikë ndonjëherë me situata të tilla? Shikom, nëse do na dilte dikur si kostumi i Yorkes, un vallet do të merrohesha me të drejtën. Me të drejtën, koncepti i Halloweenit unë e di, domethënë që është për të hequr frikrat e njerëzve. Pra për të bashkuar domethënë të mirën me të zezën, atë bardhën me të zezën dhe njerëzit mund të mora vesh tani, po sa normal. Po, un them që po të ishin në një situatë aty edhe mund të trembesh. Ti më ndërpret mua pa diçka të thot. Un fola Landi. Tani ti Landi, jo, ta lëm pak te Landi, ndalojmë pas. Ndalojmë sepse Landi le të themi ishte i sakrifikuari. Atë do i vuajtë të rinë. I ati numri. Landi, mund të japësh jetën për një numër? E jep jetën, do me thënë, mundet? E jap një pjesë të saj që në momentin që jetoj në sken, do me thënë, kur jam duke bërë numrin, jap duke të dhenë jetën. E jap një pjesë të saj. Pra, 5 minutë që i numrit është pjesë e jetës time. Në atë 5 minutë që unë të kam falur jetën. Domethënë, kështu që ta jap jetën. E kuptova, domethënë. E kuptova, domethënë ti vdes edhe ngjallesh në skem për të gjithë. Po. Atëre. Ngjallen për të përshëndetur, a? Përveç sakrificës të madhe që bën. Me Messin si je? Me Messin. Jo Messin e Argentinës. Nuk e di. Jo Messin e Argentinës, Messin. Mirë, zotit me probleme. Tani ka qenë mirë se atë deri dishte me kompresa, kështu të shtota. Sepse pozicioni Landit ai kostum duhet të ishte në këmbë dhe kështu. Do të rindë gjithë kohës kështu dhe të ngrihte kokën. Dhe ne tha, nuk të shef kamera ashtu, vim pra ishte një gjë kështu. Po pra Landi. Do të thonë këtu ishte. O Landi, fsho! Po çfarë? Po, dhe ne kur mbaroi numri, i tham që Landi, jo, mos e hiq kostumin, jo, duhet mbajt kostumin deri në fund dhe do dalësh përshëndetje. Dhe kanë nin Landi gjithkohë. Dhe kur mbaroi pastaj hoqi kostumin, tham ne po drito, hajde nuk drito. Kam gat. Ja shikojmë pak kostumin e Landit dhe disa momente të numrit. Po që ke vlaj, se i firmo su nesër, që ali ke? Po jo me vlaj, pa me rakë farë, do t'i firmo su nesër, thash. Po mirë me se... Një sekund, se të marrë unë më vo, një sekund. U zhëtire dhe që ka aty të kutia? Po. U zhëtire, o qëno? O qëno? Realisht publiku se ka marrë vështë. Pasuj, bukë. Pasuj, bukë. Landi, po, dhimbja të kapi pa nxirë kokën, apo të kishte kapur para edhe... Jo, dhimbja... Më vonë, po, më vonë, pasi ishte qetësuar edhe muskulatura e mesit. Jorki nga në ti. Unë nuk e të njësë të qarë. Unë prisë e vetëm një kokë që të jetë të aty. Vetëm e më mbonë. Publiku ishte kështu, bur. Ishe. Këti gjojë do fare, do nëtë. Mua më shqeshur gjatë gjithë kohës në këtë numër me Yorker, vetëm për faktë e folurës të ti. Po, shërë. Se është e më bëllë me këto. Gjojë në qikë dialogu. Nuk ka njëri, jo. Një s'ka një e marte. Një minut. Në shpërtej terën, ka shpërtej terën. Abri terën, se të shpërtej terën. Se të zërën pak të njërë. Jo, është i veçantë, është realisht shumë i veçantë. Po, stumet njerë, kostumograve ka bërë një pjesë pa parë. Kjo është pjesa që unë të shuroj, pastej. Lërima e blinit.
te, te, te. Ule kutin tok. E bukra se edhe ai që është lart Landi që shfall sot gjan gjan me ty shumë. E shef. Ule kutin tok. Po tenden gjithë. Çfarë do të shpjegoj çdo gjë vetëm mos u trem. Mos u trem. Mos u trem. Mos u plumin mund ball ka qitem. Dakor, mos u trem. Mos u plumi kokës. Mos u pra. Ti si bën publiku pjesë numrit, shikon? Ai është brenda. Nuk e besoj. Mos u trem. Nuk e ditëm. Nuk e ditëm. Tore, tore. Do një sekret tjetër për numrin? Okej. Për kostumet është punu shumë. Sepse ishte, ne i kishim ide në kokën tonë, se si donim t'i bënim, por realisht për t'i ndërtuar, as që bëj fjalë që i kishim ndërtuar në i herën. Thjesht ishte ajo ideja. Dhe janë krijuar, thjesht me mëndjen tonë, se si mund të ishin. I kishim parë vizualisht në për internet, në për kështu si janë kostumet, se nuk janë kostumet që sanë përdorë. Juve, atë që imaginuat, a ju e ekzekutuat? U e ekzekutuat. Përveç kësaj, duhet të thënë, domethënë, se kostumet janë bërë në një kohë rekord, për para shfaqës. Ne i kemi provuar, si thosh, mbi veten në drek, dhe në dark, kemi bërë shfaqen. Do të thonë keni pas komoditetin e provës. Kur jo kemi pasur komoditetin e provës, po jo të provës konkrete të kostumit me materialin. Si është provës në provën e kostumit? Kur jo ke doli në skenë, ishte era paqe me pas me kostumin, kupton? Edhe nga një ran duhet të trembesh apo nga ti vitet më me qesë si të vogël. Po. Kjo është shumë e vështirë. Dhe kjo është pjesa e sekretit që materialet e ekzekutimit u bën në momentin e fundit, por duhet të thënë domosë se janë bërë në një kohë rekord dhe merita e kësaj gjëje është realisht e të madhit të të mëdhenjve të Nelson Mullës. Po pra, tani ndjekim disa momente të tjera të këti numri të katërshës çunave, që realisht është një nga numrat më të bukur të tyre. Këtë e si dojmim tre mua, sa buda, tukri, tukri, sa bukri. Shaka? Shaka, shaka, sa buhe. Shaka? Ome, kësa ongra. Shushu, i sekon. O mu pëse së më ca që është shaka, më kjo është pistolet të mom. Qës? Më ca bore? Qo, ma? Po pëti që si me apota një, ma? Shë po me, iku. Ja, ome, e. Sa bu... E në pushum që të tre. Sa bu... Të rëzishë për e në pushum. Tani kam fatin që jam e Ledion me një nga aktorët më strikt, më rigoroz, më të përpikt këtu në Portokalli. Po, si gjithkush prej nesh, kur gjërat nuk shkojnë ashtu si shduhet, ka nerva, ka strese, po si i shfryn Ledio këto nerva, këto strese? Nervat e mija personifikojnë nga një batut që vjen nga seria 8, seria 9, që unë e kam s'ko më nerva, ta që ka fillu që ke fillimi sezonit, nga konsumi ma. Po e kam dëgjuar këtu në për koridoret e topit, pse ti bërtet ashtu? Unë bërtas, po ka raste që fanë si mrezartve leshnja e vjetë dhe vazhdojnë e bënë e i pasë. A, pra ndaj. Do me thonë, ka ca batuta pikante që mi meri për dore e i, pa unë nuk i kërkoj drejt autori. Kjo vjen nga që unë, ja the dhe vetë, jëmë shumë strikte, du me për pikëmërit gjdo gjo në skenar. Edhe nga njërë ndodhë që ke skenarët në devijojnë partnerët, edhe unë për s'kam që i bëj partnerit, se i bje që mos flisnim gjithë jetën, të këshimil Portokallin që sërinë e parë. Po? Filoj për tas vetës time, s'kam më nërë. Kam një sekret shumë të bukur me ty edhe me Gazin. Ka që një moment ku Gazi e humbi tekstin fare. O, një moment? Një moment, një moment nga mu, nuk e ditë. Një moment i një seri e thuj. Ti ke sekrete më shumë e të. Dhe këj moment i këtu ti me një stil të papar, do me thëmë vazhdoje edhe tekstin e personajit tënë, po dhe i kujtoje tekstin Gazit. Nuk është stil më, kjo është amatorizm nga në ime. Ashtu? Që bëjt dy personajit me menje. Kam të zhbajt dobi dirigentin. Ja, ndjekim pak këtë moment. Pa mirë, pula dhe vizat që në këtu të ashe. A që ma ashe, përmërin të mua.
Po shire ka plan, ik nga veza nga pula se ikën me rrugën e parë, po flas për rrugën e dytë, rrallë. A, për rrugën e dytë. Po tash në kthim është dhe rrugë e tretë, futen këto në rrugë. Rruga e tretë është bulmet. Në rregull. Çfarë thua mo tash se bëmbere e lëmsh? Por e dhia na e vezën eve. Qingji na e pleshin, e preshin se na bëre çorë ka plan. Ora çim pula gjende këtu po të them me vezën. Oj, do dali ke pula. O zot, pula. Do të shoh se je zgjuar të lutem. Ja pritesh një moment se më kujtoa që. Mo çani kërkon zotit për mua ti mo 2 gram zot. Rio vni qetë lërish dëgjon këtë ti. Jepi 2 gram truse me oçi. Po tha gazi, o qma, o qitrurin, dje se është në proces që kam këtu. Po, e ka humbur fare. Qa ka, o qma, o qitrurin, dhe shetë ka asë të qeshë dhe këtë. Po këtu është i moment që ne këshim lënë prove, e thosha, aty lidhe gjithë teksi ke zoti. Thosha, në kujdesk, ke zoti duhet ma thush se futëm unë. Po. Është të këtëm një batu dhe kjo skenar ka qeni qik problematik, se do apë një pulari me vez, nuk ishte shumë omor, ishte... Si që kemi pas numra shumë më të fortë, se po, sa kjo, edhe tham të shpëtojmë duke majtë men në të shesi me precizion, për dhe pak të aktori. Po. Thot të shesi me mjeshtri aktrimi, bababab, dhe sa më rritë, ma nge i cia ty, dhe unë... Ja, lartë, lartë, ka thot janë lartë. Ajo, o që ma unë që... O, zotë pasaj, o që në zotë... Po jo, po zotë, jo. Që të lidhë që materiali. Djekim momentet tjera të këti numri, me sytë nga... Zoti. Do e ndjekim? Oh. Sko më nerva! Ebe, do bëjmë me këte që të shpijem to. Ebre, kuptova ti këte me thuaj. E. O zot, faleminderit, qa do pish nga unë në qofse e zgjuar? Dë gjohë, Melamin. Ideja më pëlqen jashtë mase. Faleminderit, zot, faleminderit. Dë gjohë këtu, vetëm një gjemë në shqitëson. Gojët e liga. Si gojët e liga? Gojët e liga, do hapim të bizneseve. Do fillojnë. I, kapoveza. I, me lamin djathi. Jo, tja. Ja, këta shqipën legat me gjizë e me djathë. O, pa njëra, ku që thotë tëra? E thonë, si se thonë, mua më të regonë tjo. Ku i mbillet goja miletit? O, zotë, unë sa shqepi 2 gram truti, jo një kile. Po pse e marrë zove entuziat? E thonë ka plan? Oj, të thënë, dhe në bazë dekjes, do në i shkruajnë atje, kapo dhe me lamin bulmeti. Bo... Ere të gjohë më mua, të papunëve ati u rimendja, si të të bëjnë dhe ty të papunë. Nuk rjetë, të gjohën burgu neve, e, u mërën me djathë, u mërën me veze, ikë, nuk... Po pëse të... mëra entuziasmi këshu unë isha mirërë? E po ka pasur për zirë se entuziasmi, pra ndajë. O? Oh. Qarë do bëjmë? Qarë do fli për kokë ti, me dhe jo këtë biznes e bëjmë, vazhdoj me këto që kemi, o papuna. Na moj, makina qepë se 23 rada 5, ma bëj një vezë mua. Vezë? Një palkë punë se kam dasëm. Moshe trurin arë. Edhe bëja një të majtë e një të djathë të ty, moj, se na i bëndu të majtë a pasaj. Po përsele, ua ma prisë. Tania me Salcanon, që është her prezentus, her aktor, her aktor, her prezentus, prezentus, aktor, aktor, prezentus, prezentus, aktor, aktor, edhe mbyllë si Salcano pasaj. Herat dhe valtar në njërë. Në njërë dhe valtar. Me valve në kukësit. Sa ko të duhet të kalosh nga prezentimi tek roli, nga roli të prezentimi, me thënë sa ko, veshje, gjveshje, Kjo është varet, dhe më thënë, varet nga ngarkesa e puntatës. Por është një stres e vërtet. Në basë e kolegët e mi e kanë thënë dhe herë tjetër këtu, sepse gjatë intervistave mund të dalin, mund të përsëriten gjëra që mund të thotë njëri apo tjetër. Jo, nuk përsëriten, gjithkush nga ju e thotë në njërë e vetë. Por u mendoj që adrenalina e portokallisë nga mbrapa është komplet ndryshe nga jo që shohin në sallë. Më thënë që se ti do vishë të shohësh një shfaqe nga mbrapa në backstage, do të kuptosh të gjithë ritmin edhe të gjithë këtë vrull të madh energjie që ka me këtë pjesën e backstage-it. Më thënë, kur bëmi, kur vishemi, kur zhvishemi, kur vëmë parukën, kur heqim parukën, kur vëmë mustaqet e tjera, kur vëmë basetat, çdo gjë është një ku diun, një vrap i madh. Ka ndodhur ndonjëherë që ke vesh rrobat e kolegut ose të ndonjë kolege aty? Shumë na shpicie. Mbaj mend një që vesha pantallon të mia rrofa. Nga shpicia vesha pantallon të mia dhe dola, thash, "Tu janë të mia se s'po më shkoli me rolin." Edhe kanë vesh një pantallon të mia dhe kputucët kanë vesh një herë. Por sidomos kur kam shumë ngarkesë që kam, mund të kem 3 role për shumë brenda dhe gjithë moderimin edhe këto dialogje që bëjmë me aktorët, është vrap i madh, është një, ku diun, një strapacim i vërtet. Por ka dhe atë bukurinë vet, sepse her pas here aktorët shohin numrat e portokallisë shohin në ekran që kemi mbrapa atje dhe në farë mënyrë e kam parë portokallin që kurse unë e shoh të dielën me atë kuriozitetin si ka qenë ky numër, se s'kam pasur numër. Po të bëj një pyetje se realisht kam haruar. Çfarë bëni 2-3 orë, 4 orë le të themi para se të fillojë portokallia? Si është
Si është përqendrimi juaj, gjendja juaj psikologjike para se të nisë shfaqja këtu? Në përgjithësi, përpara se të nisë shfaqja është gjithkohës prova. Domethënë, dy orë para se të nisë shfaqja, të gjithë aktorët që kanë tekstet, sepse ka dhe tekste që janë rikuperuar akoma, janë konsoliduar, po nuk janë mbërtuar, edhe fillojnë dialogjin, ndërkohë thotë kur të mbarosh ti do vim çik prova bashkë se kam dialogun me atë tën. Ja mbarova, do vim me ty. Është kjo që gjuan njëri tjetrin. Ndërkohë gjuajnë me tjetrin. Po kush gjen mundësi bosh që ai është duke ndëtur, hajde vim çik tekst ose më mbaj çik tekstin ta shohim ti, diun monologun apo se di. Domethënë është një vetëm prova gjithkohë. Po shkoni në shtëpi, relaksoheni apo prapë keni mendjen këtu. Nuk ju zë vend. Nuk zini dot vend në krevat. Të shtunën ti e di shumë, mbas faqes ke një boshllë këtu që bie adrenalina gjithë. Un kam i zakon tillun. Mbas faqes unë du të pinej gotë birë, edhe bëjt që mua betë edhe për shfaqen mbase. Po e dua që mbas faqes turem diku, më shkoj në shtëpi direkt. Kam këtë dëshirë. Po i gjithë ky ritëm, i gjithë ky proces, i gjithë ky stres, por që kthehet në buzëqeshje këtu në sken, sjell edhe këto, që ke dalë me rrobat e rolit në finalet portokallisë. Mos më thuaj. Po jo rroba roli kështu, rroba. Në momenti që kanë dalë me getat e femrave? Mos ja. Shikoj çik vetën. Jo, pasta shikoj, është shumë interesante kjo historia. Jo, historia është fantastike fare, sepse un u vesha me rrobat e femrës, po? Ndërkohë e kisha ngatruar, kisha bërë një dialog me kimikatin duket. Po. Edhe po s'ke tani këtë numër, e kem pas ke bloku tjetër. U zhvesha prap. Kur u vesha prap për të bërë rolin e femrës prap të atentatet, po Daltini nuk do bëhet roli fundit sepse fillon vojsi e mbyllim. Edhe ti mbeta ashtu. Nuk kisha mundësi. Çfarë do bësh? Vetëm pantallona sipër. Nuk e mbaj mend tash i kam heq vetullat apo jo, apo jam akoma kështu si pjeshk. Jo. Nuk i kam heqë? Shikoj. Çfarë? Po kjo me këtë bet 111 kam vënë bas me Ledo Lakon. Batutat e ti do jenë më të suksesme apo të mia këtë sezon? Të shikojmë. Ja, me bet. Të shikojmë kush do fitojë. Ndjekim tani numrin. Ja, ky është momenti, Salcano. Tash i po të shikosh Gjemin këtu, është gjithkohës duke qeshur. Edhe më thot, i ka sytë me lot gjithkohës. Opa, nuk e ti, ka kap kamera rjetët, shiba. Qëra për rjetë. Opa. Kanë betur atë. Imagino, do më thënë, ato janë deri këtu ato getat. Më kanë tërhequr dhe më kanë mbledhur zemrën. Më fal kur dole jashtë i mbajtë prapë apo u kujtove edhe i hoqën dhomë? Dëgjoj, mbaj mend një që kam qenë me taka femrash, edhe vatra ke grimi harrova fare tash. Ah, ju fem, kur u kujtova tash po pse po lodhem, kisha. Shikoj mos u çuditë se ka prezantues vërtet që mbajnë geta të tilla, unë nuk e di. Po. Se mund të ketë thua? Po. Është mod. Po të kanë ngelur, të kishin ngelur edhe vetullat e rolit. Edhe bëj kam të vetullat pa hequr më duket, të lëra pak, ja. Ja. Gjemi në lot ato. Lot, ja. Vetëm qesh gjithkohë. Tani, keni në i kod këtu me njëri tjetëri, kujt po i drejtohet Gjemi aty? Po tani, kur dolem ne, me që ishe urdri të vishu për njerë, do më dhënë, edhe duke parë Gjemin, edhe i thoshim Altinin në përmjet kameras që, Altin, që nga bërë? Që nga bërë? Ja, shikoj, po të shikoj, qikë. Më të ke që dhe i moment tjetër që kam bërë këshu, ajde, Altin, ajde. Nese, Gjemi e ka umur fare. Po, Gjemi, imagino që kujem Gjemi me kominoshe minatori, për shumë. Edhe mu më ka dalë nami që më shkojnë këtë ropët e femrave. E pra. Ndjekim tani sepse nuk shkoj dëm. Nuk shkoj dëm. Nuk është se su dha. Ditën e shtunë. Atentatet. Se nuk mund të rinde populli pa i par atentatet. Ditën e shtunë të thymë brinjit në. Ja, ndjekim pak. Këtu janë getat. Pa pantalona sipër. Kjo ka dhe një perl tjetër që unë jam ullë në BVC. E ke parë këtë momentin? Sepse aty inspirohesh. Nuk e di do ketë një plan nga porsive. Ja. Dhe unë nuk e dija që do ullesh aty. Kur hyra shfaq. Dhe ullë të mam. Jo. Këto getat ishin ato që kisha porsë pantalonë. Getat e famshme, po. Këto ishin ato. Shqipëria po ndryshon. Jam duke kompozuar himnin e PD-s. Zilja, e
erdi babi, erdi babi, erdi babi, erdi babi, erdi babi, po babi. Ba. O zemra, babi. I, o ba. Qaka? Qa është kërë shpifur? U pëngova dhe rash me i pelk alkoli. Sekru. Oma. Oma. Qa do? A është e vërtet që ku ke një bebe të barku, të rritët barku? Po, shpiti mamit. A pëse është rritë babit dhe aty? Është babi me barë? Jo, shpiti mamit, po ka pirë alkoli. Prap ke pirë, more pirë. Pse ke pirë? Pse ke pirë? Iva se... Si inxhinier me eksperiencë që jam, i thash atyre investitorëve, nuk ka kuptim ta bësh kullën mes stadiumit. Gjithë investitorët janë dakord me mendimin tim, edhe më hoqën nga puna. Tani jam me Albanën, për nënën dhe bijën. E keni parasysh ju se si janë ato. Tani, Albana, kur të pa mami të transformuar si personazh, si reagoj? E para e pyta i thash, oma, e pe personajin e ri që bëra shumë mirë, po për shumbull, gazin pëlqeu shumë taj numri, ose, lidin, po, moj mami, unë, pra unë, po ku e gjeta, aq shumë tut, mi mamë, sa. E shkreta tani me ndonë që përfundimisht i kam gjelë në derë. Tani nuk kam shanse, kishte një fije shpresë. Deri tani me bukur hajtë dhe. Jo mos e bukur është fat në njerë të kesh bosë në shumë. Ose në njerë se mendoj njëzit e me vërtej jam si bukra unë, kam lek. Jo. Kështu që... Por edhe këto personaje, personajet e reja që keni bërë në Portokalli, kanë sekretet e tyre. Ndo një sekret mund të rëfesh, unë e kam timin, po... O, zëti madhë, kam shumë sekrete. Po, se dita një, me dialektet më shumë, do më thënë, se më rëshket në jeri a fusë të bukra flasi si... Sa dialekte mund të bësh? Nuk e di, unë instiktivisht, kër rri për shumë me një korçar, pa e kuptu edhe vetë, basë gjusë mëre pasi kam bisedu me atë, filloj instiktivisht i themë, po e me mire. Nuk e di, se kam këtë. Ose me një shkodrane, ose këshu... E ke bërë një logarime vete sa dialekte mund të kapësh? Jo, nuk e kam bërë, nuk e kam provu, po në Portokalli kam provu shumë. Nuk është se para janë atyra që mbajnë shumë logaritë, me thë nuk është se i numurojnë shumë rolet ose... Nuk është se i kam logaritë, po në Portokalli kam provu shumë, kam provu Gjirokastrite, kam provu Blonjate, Fjerake, Korçaren, Shkodranen, Duga Gjinse, kam pas një numër me Romirin që bërë një Duga Gjinsa kështu. Kush është mirë, marë burë? Kush është tipi, ose le themi, dialekti që godet më shumë në publik? Le themi që mund t'jetë një mësim për aktorët që aspirojnë të dhintu? Nuk e di, personajë që kam bërë nuk ka godit shumë bukra, për shumëll. Shqipëria mesme dhe kuptojt më mirë, se varet, në dialekt duhet keshë shumë kujdes që dhe fjalet, t'i kuptojnë gjithë, mos t'i kuptojnë vetëm zona që t'i fjetë. T'i kuptojnë nga Vermoshin Koni Sport, normale. Po edhe Shkodrania ka godit shumë. Se di, Korçarja që kam pas bërë me Ledion, Marjetën. Mirë, se Korçarët janë edhe tipa vetë. Marjetën. Por, ne kemi një sekret shumë interesant. Ju jeni përbalur me personajin e gazit. Me Selimin. Me Selimin dhe Selimi me nëne bi, shiko që ka dalë. Hesi se kemi për të bërë një pitje. A do t'i përgjithi se e një pitje si të të bëjmë na? A do t'i përgjithi se e një pitje si të të bëjmë na? Me rrëdhë, ju të bëjmë, me rrëdhë, ku se shme rrëdhë? A do t'i përgjithi se e një pitje si të të bëjmë na? A do t'i përgjithi se e një pitje si të bëjmë na? Që më do t'i këtë Ju nisën i të thoni... Kishim për cënë të dyja sinkron, të njëtën... Oj, cicëronja e babi e te! Qa kishit për cënë si ishte fjalia? Kishim për cënë të njëtën fjali, të dyja, po duhet të thonim sinkron. Fjalia si ishte? Kemi për të të bërë një pitje, a do në përgjigjës taj neve? Edhe duhet të thonim se dhe nuk e tha mas njëra në shusit që ishte. Po se se ka për të asjerë? E bëm dhe lëmsh për staj. Që se mirë sinkron nuk po e thoshim, po dhe fjali nuk po e thoshim njësoj. është vështirë të ti menagjoni këtë se mua më duke në personaje shumë, me thënë shumë karikaturë dhe janë vështirë të menagjoni ndo njerë. Nuk e di pëse më vjenë natyrshëm. Kam një lëjk i mi e me Renatën Sken që nuk di ta shpjegoj. Edhe si me bukra luzën, edhe me këto të dyja, kemi një gjithë shumë me njëra tjetërën.
Që edhe kur bëjmë gabime, edhe kur e ngatrojmë... Po duke si kur jeni brenda rolit, e? Po t'isha si Albana dhe ta menaxhoja situatën, ndoshta s'do e menaxhoja aq mirë sa e menaxhoj kur jam brenda rolit. Nuk e di. Po këtë shëmtin e personazheve, tani e bëni vet, apo është dikush që merret me këtë gjë, ose ai e bën dhe ju e çoni më tej akoma? Nuk e di. Për flokët për shkakun. Nuk e di pse ngjisin këto personazhe kështu. Se ju i lini parukiret pa punë me këto stile dhe me këto moda që fusni në treg. Nuk na e kref mondi, themi të drejtë. E ka fajin grimi. Mondi e ka fajin. Po më pëlqen ashtu gjëra ashtu si të pa kref me si e kemi zgjedh vet ashtu, edhe vetullat e ngjitura. Këto streçet më duken shumë interesante që ke vesh, këto me gepard. Po çorapet e leshit dhe me ato kputucët e burrave janë më interesante. Djegim tani disa momente të tjera të këtij numri. Ka shon se ky veni i shejton. Ja unë jam herë, unë jam fil. Oj, alpinist jam, mame te! Nani, ata frajsi mjerë që të votin me atë flëkësi, ka kështë si susta? Qatë qurin që aty shë nani? No, që të votin. Uesin! Uesin! Dhe më e bukra këtyre dyjave është se nuk vinë qytet dhe përshtaten me rregullat e qytetit, bëjnë qytet, po duan ta bëjnë qytetin si fshat. Si vetja. Duan ta bëjnë. Kispëthiri, tek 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 tek. Hes një kohë. Çega. Çega në dyr. Hes se kemi vetë bën një pitje. Pë? A do ti përgjigjesh ti se të vitit që të bëjmë na? Pitje ton. Ë? A do ti përgjigjesh ti se të pitje që të bëjmë na? Me radhë ju lutem sy me radhë, kusë s'le radhë? I të dojë, mami, të foli unë e para, i mami, se unë jam ma e meshme. Me presion, foli, me presion! I mami? Oj, cicëronja e mami te! Ele, mami te, se do me pa që kjo! E adhuroj këtë momentin, kur ajo më thotë, i li mami taj dhe unë, e ndje vetën super rrë. Krajësia! Krajësia! Ai shtaj një mami. Një sekund, se paska tren duhe marku. Ate vëtë, e të e gjitha si ke halli, se për zëtën e mora qatët netlin, si fshaj kurtin e tina netët, more vesha je. Hëm, shile më zhjen, hëm, tina më shike zërtojtit, e ne të nëzi va ka rizin të bëna fitil, e shkylle bere ku je, të nëzi, ku me shku më i zi, mo se kjo se on, po më shile zhëjën se t'hina nashe. Ti më nashe, të zbardi. Se rezist. Me duket se me ofendove. Më fali, ju e njifni burin? Shkele me reku i larkë shift, jërq. Lasë një mënirë. Pasi kur mos dojtë martohet. Sile pas. Shile më zhëjën se mos me dash me u martu me këtë. Angeli Jolinë e mami te! Ja me Florin që një nga personajet, le themi, më të bukura këtu në Portokalli, ka policin. Kuro? Êshtë dhe i dyti më jetë gjati. Na më jetë gjati. Basit Diramës. Po, a i vazhdojnë akoma. Vazhdojnë akoma. Dhe shpresoj të vazhdoj më shumë e Dirama jotë, se sa... Apo jo. Nise. E cilë qikë bashkë. E, ne, po, e, kuptoj. Floro, rrim të polici. Ure, është realisht shumë i dashur në popull polici. Po të policët, është i dashur? Në fillim nuk ka qenë fare, dhe ka akoma policë që ndjen keq për policin që bëjun, dhe nuk e di pse nuk e kuptojmë, sidomos të atë rrugores, ku i them, o vla, a e rrugores i po, po unë bëjt fanëshës, aaa. Po t'i thuaj o burë. Po t'i thuaj, po t'a thot uniforma pra, t'a thot uniforma, se kom e ty. Ndërkoj që mos sportivët janë këta të fanëshës, edhe pse din që bëj një policë fanëshës, prap janë sportivë. Ka dhe nga ta policëa që e gjenë vetën, që unë ka qenë një rast një orë një thonë, haqam ke boti mu, thamë ke shkatru jetën, pëse i thëshën? Më thonë gjithë o pashuk, më punë. Po, personajë mi ka koli, thëshën, ti si e ke pashuk? Jo, unë pashuk e kom emre, thëshën, po pëse më tonë o pashuk? Po ti pashuk e emre, Allah. Po ashtu të thërasin në burë. Po incidentet në skenë, le themi, si ke arritur ti menaxhosh? Se u bën kaq shumë vite... Polici bëri 12 vite. Incidentet ka pas pa fundë. Unë jam bo nga gjunjë të copë, nga kofshët, nga jam rëzu me qindra herë, ke bryli, po janë gjona shumë vogla. Kure shë televizor, thu, kjo tashi është për alqi. Po, në të vërtet, jam su në i farë mënyre. Nëzijesh një herë, dy herë, pas ta nuk nëzijesh ma. Po, këte di që je bërë
ndonjëherë edhe nga halli, po ndonjëherë edhe nga qefi, një lloj kaskadori këtu. Por ti ke edhe një gjë tjetër të veçantë që jo të gjithë tu e kanë. Ti le të themi kap edhe rregullon edhe gabime teknike që nuk vijnë nga lart. Jam çik i fiksuar me asaj pjesës, domethënë. Duhet që çdo gjë të shkojë ashtu me përpikmëri. Po nuk shkoj, po nuk shkoj, do dalim vet. Ja shikoj. Ti shovi çik se kam qeft të mësoj ne puthi angleze. Atëherë si ishte situata këtu? Situata ishte që do shkonim të rrihnim lekë në bankomatin, ndërkohë që ishte një çift anglez që ishin duke u puth. Po, për qefin e tyre. Për qefin e tyre. Futet i pari miri. I njoft anglezët. Ëh. Edhe kërcen këta anglezët. Ëh. Dhe e kapim pjesë të... Po, në po, në pjesë të uniformës. Të epshin të tyre. Bas ti, futëm unë të provoj. Aha. Futëm unë të provoj, mirë po, nga që të dy balerinët hypën sipër, ojtë si lartë nga audio nuk po shihte qa veprimi po bëja unë, apo shtypja butonat unë apo jo. Dhe nga që nuk po reagonte, nuk po gjyra të pipin, fillohet e bëja vetë. Fadromen. Excuse me, sir. Just for... Oh. Tu do të vijë pipi, e? Po. Tu të shi... Po, edhe ta duken që janë anglez, do me thënë. Tu prisje pipipin ti nga lartë. Tu prisje lart. Pipipo. Ha, sa ke që qesh? Ka pas raste për shumë që më duhe efekti i jehonës zërit. Eko. Eko. Edhe e thoja fjalin, nuk e ndjeja, fillova të e bo vetë. Rilesim sante, gjitha të qak, tuk. Gjëra të tilla ka plot. Edhe është shumë e bukur, po këto janë ato gjëra që ndërveprojnë janë gjithë këta elementet që duhet të funksionojnë në sintoni. Edhe kur s'funksionojnë, gjën prapë bukur. Duhet bëhesh ti element që të mbulosh... Ndonjëherë dirigent, ndonjëherë instrumentist, kështu që po, është gjithmonë bukur. Normale. Po gjithsesi kanë bukurinë e vet sepse në publik, sidomos përqafohen më shpejt improvizimet e momentit dhe janë më reale dhe më të vërteta. Ndjekim disa momente të tjera të këtij numri. Po çfarë bën kjo? Nuk e di. Unë se vegjeta zgjidhjem. Të morim lekët. Vegjeta, hajde t'ja shpifim. Hajde puthem i mbuz bashk. Çfarë të bëj? E më falë, shef, për ti e di që ri. Haj mut me herë. E zgjidhëm këtë punë, ta që shqivit. Që bu dalë, ri i orë aty. Pau. Pup. Sa ke që qesh? I ka maru lekët e tali kërë. Hajde! Marin, shumë personajë këtu në Portokalli. I mbanë mund, sa ke bërë? Me thënë drejten, shumë prej aktorëve të Portokallis nuk i mbanë mund sa kam bërë. Në fakt, kam shumë personajë sezonal. Do me thënë, dhe një nga këta është, pa dyshim, një që e kam shumë për zemër, është kryetari komunës. Kemi ekzekutuar me qejf maksimal. U bazove diku? Pa diskutim. Te një personazh real, dhe themi? Është personazh që e ka ndërtu Altini, në koncept. Përveç kësaj, është një nga personazhet që kam shumë qejf, se do mos kur bëhet fjalë për personazhet që kanë të bëjnë me politikën. Pra, për këte kam shumë qejf. Është një personazh që dekonspiron veten, është një nga ta personazh stereotip, i këtyre kryetarëve të komunave që kanë qenë, e ke parasysh se çfarë tip as kanë qenë, ai sa mua mvunja 4-5 emra për i herë. Thoshin njëri e ky, njëri e ky, njëri e ky, njëri e ky, jo, jam ai që ju bëj të gjithë, kjo ishte ideja. Mos ndoshta personazhet politike është çik lojë e fituar këtu në Portokalli, sepse
sepse jo përgjë, po politika është ushqimi jonë i përditshëm. Po kur i shikojmë edhe në karikaturë këta politikanë që neve na drejtojnë, po pastaj dhe na e kanë dritur Shqipërinë, më thënë e kemi më të lehtë për të përthithur dhe për të bërë tanët, e them. Në realitet ata janë pothuajse kështu. Sigurisht që ne kemi për detyrë ta ngrejmë nivel estetik, ta bëjmë personazhin shumë gazmor, shumë dashur. Madje e di që kanë vënë kur juve i bëni karikaturë personazhet e politikës, mua më duken më të mirë se realet. Është shumë e çuditshme. Edhe unë dua më shumë personazhin që imitoj se sa real. Në fakt, çka ka ndonjë veçantë kryetari? Çka ka ndonjë kleç? Ka pas, domethënë, unë i kam gjetur 2-3 elementë. Për shembull, ka qenë një që e dekonspirote veten duke dash me deklamu. Deklamonte dhe dekonspironte veten dhe se kuptonte. Po. Siç ishte për shembull dhe pasaj ignoranca e tij i pa shkollë. Aq sa fusim fjalë të llojit që ku ke dheshpin. Nuk ditë më thon ku ke dheshpin. Ku ke dheshpin. Në këtë kuptim unë pëlqej shumë. Plus që kishte edhe një gjë tjetër që është prandaj thash është tipik. Ka edhe 2-3 personazhe të tjerë që e rrethojnë që ja plotësojnë të gjithë figurën. Po. Siç ishin dhe personazhet më vonë se un kam dalë 2 sezone monolog. Po. Siç ishin dhe personazhet e Eliut dhe Nevruzit, të cilët janë Rezi dhe Erioni. Me Rezin dhe Erionin e kemi shiju shumë, në fakt. Unë sidomos se i kam rraf të dy, i kam myt. Më shpulla, o i kam myt. Ose i kam myt. Jo për një arsye të veçantë, po më pëlqete. Më pëlqete personazhi që dhunon të tjerë. A, personazhi që ka... A, mirë, thash mos e kishe... Rezin e kam dhunuar një 2-3 herë Kastile, me thënë drejtën. Sepse shton të tekst. Edhe ti, edhe na ka pëlqyer qishur. Edhe e kishim kështu, shifëm më po të kalojnë on akuma. Po kemi një sekret edhe me kryetarin. Ka ndodhur diçka në skenë që ti s'kishe një objekt dhe është sajuar një gjë fantastike, vetëm aty s'mund të më shkonte mendja që mund ta jepnin atë për telefon. E shikojmë pak. Si është e heq 30, 150, bëj 20 e burr. Ha? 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 Ja, ka qenë kështu, ja, kontet Gomer. Madje edhe kur qesh te kryetari qesh. Ishte kriç i madh. Jo këtu na. Ça të bën këtu tani? Shive. E para. Ka vë kutinë e shkumës së shkumës valla. Si çan ai që të qesh. Si çan ai që ora. Ata s'ke marr telefon të funit. Sa jo e sqaroje sa duzhaj, pa njerëz, e kupton? Po si shibër. Pra këta ku jere? E të dashur më shumë. Po s'kishit telefon realisht apo duhet ishte një telefon? Po ju duhet më jepshin telefonin. Domethënë. Se kishin marr. Po pra, domethënë më jep telefon, duhet më jepnin këta. Po. Më jep telefonin, tak. Ku ti shkumbësh? Ku ti shkumbësh më burrë? Ai tjetri më mirë apo? Se shumë tutesh nga spektatorë, por sa afri ke? Kupton me ku ti shkumbësh, çam keni dhënë apo dall. E majta një 2 sekonda gjasme sikur ha se pa e hajn, pastaj nuk e durova dot unë, imagjino spektatorët. Po djegim edhe disa momente të tjera të kryetarit. Anyhow, se e menova çdo bëj. Po në shtena. Ha. Je në 93? Pa. Ashtu, ina neve. Ke ato minë, të tre. Me, të prejina, në shtena, të tre ne morim dhe sielim ka dhet kësho gra këtuna. Pa, ka një i heqim se e zem dëshnare. Pa, a këpëto tina? Ha, është të dehe, po, shumë mirë. Në shtena, ta se në ngjelin këtu në shtena. Pret në shtena, dy jonë mu më jatën e mome në vëzit, a këpëto i heqim edhe në dy këtuna. E në këtuna janë 30, në shtena këtuna ngjelin 9 njoni, 9 tjetri, 9 tjetri, që bëjnë. 93, 27, 27, shtonë e 2 momën të atë me 20. Se dalin 29 të më dha. A ishin 30, se dalin 29. Ku hiku gru e burë? Ku hiku dashnurja ime se pasha zotit! Ku hiku dashnurja ime se pasha zotit! Gjemi të gjithë kanë gjanë, edhe unë nuk e di, po të kam gjanë. Ke filluar edhe po, të ko. Por, kush është këtu të këtrupa e portokalis që është më gritësi? Kush të ngacmonë më shumë? Më gritësi? Po. Të gjithë nga pak, në fakt, janë gritësa në momentet caktuara, por aji që është kampion, është Ledio Lako. Mos, po pse? Ledio. Ledio është këtu, tipi që duket sikur është i urt, sikur nuk para nga trohet, por jo, mbledh informacionet dhe në momentin e dur,
ta lëshon shigjet. Po e ka kështu batutën shumë të hidhur, të ëmbël dhe të hidhur njëkohësisht. Ka provokuar ndonjëherë keq fare? Provokuar. Provokuar s'mund të them, po të paktën ato që ka ndodhur jashtë skenë, ato që ndodhin nëpër zyrë, në jetën tonë të përditshme, ai ma ka pasuruar në skenë. Ah, ashtu. Më thët nëpër ka her pasere, sepse sipas ti, po, kam dhe unë atë helmin tim që konkuroj ndonjëherë. Dhe e ka lidhur me personazhin e proletarit, i cili zakonisht i thret njerëzit me pseudonime. Dhe nga nëpër ka më thret shoqja Nepi, do të thënë kjo ka marrë jetë nga jashtë skenë. Nga jashtë skenë dhe ai ka sjellë skenë. E solli Ledio këtë shoqja Nepi dhe ma përdor vazhdimisht. Dhe njerëzit mendojnë që un jam gjarpër, por jo, nuk jam gjarpër, por sipas Ledios po. Jo, do pyes Ledion un, por ne kemi një moment, një sekret, ku ti ja ke kthyer, nuk ja ke lënë me aq. Ja ke kthyer rreth tonë. Ja skenarit po. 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 Ja ndjekim pak. Kam përshtypjen që nuk do të ndryshojnë kur karakter vajzat e Instagirls. Përshëndetje. Shumë vinte gjithmonë. E ka realisht shumë personazh të bukur. E të mërshme. Kujdes se ke mbrapa. Zot, po nga hynë njërë, nga hynë. Shdo gjë që hynë, del, shoqja shehu. Filove prapti? Ashtë mat janë tarja me re grupit tonë të strukturuar. Do mbarë pseudonimin në përka. Oj, disë në duke është një, duke është komplet si janë. E prisje? E prisje, e prisje, e prisje. E prisje, sepse kjo ishte në skenar. Por, thash, ka marrë jetë nga jashtë skene. Do me thënë, ishte një mardhënje jona, kjo që këmë anëzori... Do me thënë, ti vazhdojnë të jesh në përka. Shoqja Nepi. Shoqja Nepi. Në përka gjatë. Në përka gjatë. Por, është edhe një, është një moment ku ti ja ke këthyër zjarë me zjarë. Kur Ledio ka bërë Ramadanin. Ka raste të rralla që dalim jashtë skenarit. Ke dalim jashtë skenarit. Reagimet janë pa parashikueshme. Ja, ndjekim pak se është interesante. Çfarë entuziazmi! Rikthehi pas një periudhe kohë dhe Lidia kishte më pak merak. Rikthimin e personazhit si do pritej. Dhe u knaqë këtu që e pritën mirë. Që i gjoni femnat me celular, se në kohë tonë nuk ka pas fishkëllë këshu, fishkëllet e këshu. Ja skenarë, Lidia, këtu. A ka në një që e po këtë? Oje! Një, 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 në, duke! Pas ka me goca, jo vetë me ishë. Pa duke në femnat e Tiranës, jam bishapset e Tiranës. Të gjemo, ti qëje? Si ishte kjo? Bishapse, për ti? Se kam gjënë e erë, unë do t'jem kom leshe, vetëm të kam gjënë. E mo dhe gjimje, pas kam su. Ti e kishe për pulumbat aty? Për pulumbat, për pulumbat. Ajo merdi në mondje. Më kësha thonë dhe pulmi streca, se janë të pulumbat të zakonëshëm. Por në fakt ti the? Ose pulumbat bali. Po, nuk e di, kom leshe merdi. Kom leshe. Shumë e bukur. Po e shikojmë pak tani shoqen... Nepi, në përkë. Nepi. Pas ka edhe nga asoj jo të proletar këtu sotë. Pa tjetër që ka, për nuk ja ke ndirë lezetin akoma pushtetit, shoqja Sheu. Prandaj, duhet të ndjesh. Prandaj, fillo me helmin tëndë, së përkat ku dojë që nesër të marim pjalmin komunist. Qa thua, ik, shoku, tari, si e ke ik. Nga njerë dhe mund të mangatrosh emrin, s'ka problem. Mershëm, skandaloz. Po ju, komunistë, e? Për shëndetje, shoqja në përka. Shoqja në përka. Urdhra. Shikon si e mësovi emrin sa shpejt. Ore, mësuaj, qëfar do? Mund të firmosh është pak tesërën? Jo, nuk e firmos. Larkë qoftë. Më mirë në në shkruaj e marë në shtetësi mongolezeje, atë nuk e shkruaj kur. Falem derit për firmën, shoqja shehu. Që shehu firmë? Partia ti bënd të tëra, që ta dish, miru pafshim në Republikën Populore Socialiste të Shqipëris. Ku ma falsifikove firmën, more, si e tëra? Tani jam e Rezin edhe me Renatën. Shiko, vërtet mund duke në një qunë edhe një gocë e re, po këta vajtën vite këtu në Portogalli. Tjetër gjithë se nuk janë plakur, janë zbukuruar, nuk e di janë reguluar nga trut e kokës, apo jo? Por, letë ma thonë vetë. Dëgjo, numëri që kemi sot është një numër shumë i vjetër. Është një numër që Besi u ka bërë një rengë, se ju mbajni si trazavaç, po juve namin keni. E, po, tani qatë të themu, të Besi del nga skenari gjithmonë, a thusë është herë e parë, Besi atë mua betka. Besi, unë i them, shiko,
Bes, ki kujdes, se kjo kova, është kova që zhatja lanë qimentot. Po, këtë qimento? Qimentot e kësaj këtu që vjen publiku, a kumëtoti, dikush mund të këtë shkelu në një gjëkte nga kashari dhe lanë zhatja po me këtë lecë. Ajo kova, vinte era peshke, era përqo që anja. Qa të themu ndu? Gjitho më në. Për shtaksilat kishë që? Rej, them, do të amajmë të dhe për të bërë videoklipin, i hodhemi qik shua atë, se sa për e ke parazysh më hajtë me më patë shkumën. Për momentin më shpejt e shpejt. Edhe e majnë dhe i thash, do lajtë vetëm pjesë në motorit, dakord, dakord. Kur në duke po, shkën si, në duke po si videoklip me këshu, kur ma kërëcet, besi mu këtu mua në trup. Da, pas... Që gjasë me unë qaj, tu bo, pasaj, mori dhe vetja, fusta dhe vetës vetë, që me i fjallë, haj, pa e bëjt dhe vetën. Mi shte një perë, nuk di që atë them, po si jadu të besi. Po dire në si unë dhja vetë? Si unë dhja vetë? Si unë dhja vetë? Më fani për shpërjen, po ti nuk e pate fatin të... Jo, shqyqyr zotit. Shqyqyr zotit Renata për pak se i erdi diri të fityra për shpëtaj. Nuk mua merdi direktu avrë për shpëtova. Keni pasu njërë momente tjera këshu provokimi? Në të një objekt, një lëndë, një gjë që ishte në skem për të përdorë për diçka tjetër, është përdorë për diçka tjetër fare? Jo, moment tjetër... Nuk ka kap në njëra e egzaltimi i skenës? Jo, egzaltimi kap gjithmonë, po... Kap gjithmonë, po jo në këto rast. Kjo rast ishte pak i rëndë, me thënë drejtë. Po, ishte i rëndë, ma vide kova, diqa ere për të themë. Puseta është mrekulli. Kova ishte jashtë parashikimet, çfarë do lloj arome të kësaj bote. Ja, shikojmë, nuk vjen aroma, po e marr me mend se çfarë. Kimist që ndërton atë aromë, nuk besoj se ka invis... Jeta funit, jeta funit! Po të këtë vëjmë i kipë! E sa di komë zotja, o sa mirë! E mbajtë. O, bo, bo, sa... O, pa, si e shëfre në atë komë. Si e shëfre në atë komë. Jo, dhe një të vizje buzë. Prit, prit, prit. Prit. E, që në qëros? Gati, do ta, bëjmë ta një kipin e! Kato, një, kato, kom në kipin. Një, e arë bosi. Me lek falso, sigurisht që do të gjeshë për një klipi. Sa më ka shiu kënuri vetë, që më ka shiu shumë. Unë që kam nga tru dhe tekstin që a futa kotë një dyerë. Ato mrejna ishin qaj i ftoft, ta shi opa pesi. Filoj. E merë këtë dhe filoj ke makina. Po veç është kur publiku së qeshë, o e shive. Po, po. Ka kështi e këto videoklipet. Dhej tani nuk ishim duke prekur asë një gjë, edhe ato ishim pa shkum, ishim këshu falso, të më në një bërë që si kur ishim larë. Ndërkot ashi duke lepjer të këtumë, si këtë... Tani më vjen... Tani më vjen një moment, opa besi, ishim besi, qa po mozë... Qa përë, mozë, vide njerë... O, nënë, nënë, po qa më bone më besi... Ta shi e ka leke motori, mozë tash qa më bone, mozë... Urdhrot ashi... O, bo, bo, era, era, na, këtu e qënë me qënë se e dashke. Qiko, jo, këtu duke se kur keni bërë një karikaturë të videoklipeve, po në fakt, në të vërtet janë kështu. Ashtë të vërtet. Ju nuk e keni exageru asë një qërë. Ja, o, si ka besi, si ka përme. Qa era, si fëtyre të besi. O, po, po, si fëtyre të besi. E fëtyre të kekoja. A ti pasaj shpërthyem, se u bëm që u bëm e era, hajte për të larë kemi. Se do lashim, se të javës tjetër kishim në kone larjes. Fantastike fare! Unë marrë në reqa, po të shkua direkt u latë, besoj. Jo, jo, u latë mas njave. Në bajtë më të jërën se nga përqende, po ishte, kuj do më dojnë si klip, ishte klipi më me aromë që mund të egzistonte në botë. Ishte një erë që nuk di, po i shala si ka shkua të requnave, ka qenë atëre, ka qenë, ka qenë me pod të lartë, ka qenë publiku... Prandaj kanë shpëtuar. Madja ashtu ka pasur edhe një fuqi nuk e di më të madhe, se këshu rriesht në basë e mbulohen nga njëri tjeti dhe nuk e japin, nuk e shpejnë më shumë atë. Po kur janë këshu nga lartë, i duke si stadium dhe... Prohoritet si dalë, prohoritet si shenë akoma më të mëdhaja, fuqia, spektatorit që akoma më e madhe. A kupton, dhe na vindë më shumë edhe ne... Edhe ajqë do në të besi, e mori entuziasmi para dhe një tja kërcita pasaj një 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 një, e mori atë lavajin e vetë, a thua se si që lanë njërë, një era qenë aty dhe vetë, po të shikosh fëtyrën e besit aty, fëtyrën e besit dhe shumë... Po një erë që nuk di... E ndjenë atë erën e poshë dhe vazhdojnë të akoma, e shtrujë të më shumë atë... E shtrujë të më gjegja akoma... Duke provoku vetëm... Që nuk... Djekim pak momente tjera të këti klipi. Jere! Hele! Jere! Ka si... Muasje! Are jeta! Nizi qika të solashë për i cigare më lila! Ku me nëzër se ja ka morë bërsh një unit sa për klipin! Ere mjerti, mjerti! Ko të shi... Nizi! E do mrapshe e jeta, e do mrapshe se ka i dashëm! O jeta, le se lash në me këtër, e ka morë dy herë! Se më lila? Kujtuj se është salome në jam të sharru për të orë! O
jetë të funit. E po të haqë edhe ja prakun për Salem, ty t'ka paru. Po pra që e ka... Po ishe prake. Po ore, o jeta, e mora të karikën, si na duhet ke klipin edhe me jetë të funit. Jere, buozi e... Ta ja pasja 5 minuta, shta se jam në zyrere. Shumë mirë. Ashtu? Ashtu. Edhe unë kova është gati, ja, tha shatja sa të lajtë qikat e koridorin gati. Ajo kova me shkumë si në duhe. U jeta, po atë paret si në duhe në diklipe, a i ke morë me jeta. Si ke morë, gati i ka me këtu në qeve. O jeta fulë, i nëmi ka me të bom të këtë një për jeta. Ja, i mora. Jere. Do dhe cati me, na. O, si, po i ke... I ke bërë barnezire, do lëm nama ty të e Ja këzuar o gazi. Ja të pacha. Tani ti nuk je vetëm i pushkës, po je dhe i këngës. Masjaro që i këtë gjënë tani. Ka i këshumë gëzime familjare, dasma, fejesa, keni pas në fis që kemë suar ka i që mirë të këndosh? Po luftari martohet shpesh. Shumë që ne këndojmë. Jo realisht, këngalabe, si ka... Si është ngjizur të ty, du me thënë? Apo është zona nga vjenë... Zona, përveç e zonës, në shpinë time, duke filluar që nga gjyshi dhe gjyshi Aramet Paçin, e luftari, e gjagjalarët, që janë shumë, e fëmit e tyre, mamaja i me këndonë, motra, vlaj, unë, kështu që nemi... Në keni pas me detyrim? Po, po, nuk ishim nevojt të thrisnim njërës për të mbajtisëm, ne se ishim vetë. Dhe me thënë ju dasma dhe i bëni pa orkestër. E ishë një këta anën financiare. Dhe kënga labe është... Unë mendoj, e kam dëgjuar nga mjeshtra këtë, por e besoj tashmë. Nëse ditë këndosh labë që gjërat e tjera i ke... Po në Portokalli, si u gjetë, për shumë të se ajo u lidhë shumë mirë të kë kori i Portokallis. Si u gjende, ishte një ide e menduar nga regjizori, si lindi... Shiko, unë... Se është realisht diçka shumë e veçantë? Unë kam qenë studenti Altinit, edhe Altini e di prej kohë është të pjesë. Shku që e dinte qëfar ushtarë është kishte në betej për këtë rast. Thjeshtë rrugës edhe të tjerët që nuk ja thoshin aq mirë për të kënduar, se këshu thuet në Lapshe, nuk ja thot. Nuk ja thot fare? Ja thonë tashme. Në fillim e njësën vetëm me hapje goje, pastaj ne në fa ata në fu, e kështu u reguluan në rrugës që gjetëm një të mesme. Tani din të gjithë? Po, eksperienca bënd vetën, sigurisht. Ne këndojmë edhe kur mblidhemi, si të thuash, për jashtë punës, që ku e mbajmë në një kitare në makinë edhe këndojmë. Kjo i ka ndihmuar, sigurisht edhe... Po t'i numrosh sa kore kemi bërë këtu, jam pa fundë, me thënë. Po ja, ndjekim pak se kemi ca prova shumë interesante të korit Portokallis. Ju i keni lëvruar të gjitha zonat e Shqipëris. Po, po. Nuk keni lënë zonë pa... Po, ja kjo është e Qamëris. Ah. Edhe me vale. Po pra, kjo është pastaj për të... Dikur i kishim e njësë me ato koret e policëve, ishin më statik dhe ka lindur sepse një rajon më duket se gjashta, këndonin edhe kështu lindi idea, shpejt, pare. Pastaj, kori u bë, si të tuash, i do mos do shumë... Po, u bë pjesë integrale. Po, po. Ishte një nga numrat më dje e mbaj mund që ka qenë nga numrat më të pritur. Në atë periud. Edhe mesajji i dhenë me këngë edhe masivisht, ka forcën e vetë, sigurisht. Ti lidhjet gjithë gazë, në? Jo, shiko. Kishim se cili nga njëherë atë pjesën tonë. Në këtë rast ishte Neda që u dhishte. Sala këndonë, sigurisht. Marini gjithashtu këndonë. Kush ka qenë më i vështiri në grupë? Që marrë zala me zi mësoj. Ledhjo. Ledhjo? Po e ka reguluar e që ka po vazhdojnë tjetë është du? Po nuk doj të reguluar. Nuk doj. E shikojmë numërën e plot tani, se aty ishe me Gjupa, me Syze, me... Edhe tani që po e shof nuk e di ku i kam ato Syze. Kështë i Syze të bugra, dhe lejtë. Erdhë një bur. Nga Greqia, u quditëm nga Gjudia. U quditëm nga Gjudia.
dinte ç'është çamëria. U çuditë nga çudia, s'dinte ç'është çamëria. U çuditë nga çudia, s'dinte ç'është çamëria. Ore, po që më ka marrë malli. Shumë bukur ka qenë, realisht. Na flet greku me Tiranës, si e maj zeqos, maj thanës. Ne marrëdhënie do t'i ndreqim, ligjin e luftës nuk e heqim. Ne marrëdhënie do t'i ndreqim, ligjin e luftës nuk e heqim. Ne marrëdhënie do t'i ndreqim, ligjin e luftës nuk e heqim. O Greqi, o fqinje vjetër, sot ka ardhur kohë tjetër. Ku kanë vare gjyshe etër, nuk e shdu do të me një letër. Ku kanë vare gjyshe etër, nuk e shdu. Sa i bugur ka qënë. Shumë e bugur. Ku shi bënde tekstet? Tekstet janë me vangjën. E sigurisht, ne konsultojemi gjithë, kemi tavolinën e famshme, por që këto... Po jo, se janë shumë goditur atë gjithë. O Greqi, o moj gjitone, të gjofjallët e një zonje, haro rrugën që ti ndoqe, sepse hala nuk ka... Opa! Haro rrugën që ti ndoqe, sepse hala nuk ka... Opa! Haro rrugën që ti ndoqe, sepse hala nuk ka... Opa! Sot zbuluam vetëm disa nga sekretet e kësaj trupe, e cila nga ka bërë të gjithve për vete. Javës tjetër, të tjera sekretet, të tjera rëfime, vetëm këtu në sekretet e Portokallis. Por, para se të them natën e mirë, shikoni pak personazhin e kësaj jave të përzgjedhur nga aktorët e Portokallis. Gaz Paja, natën e mirë. Drumba! Ore maçok! Hajde këtu ara maçok! Guzunara? Po kushunara! Hajde këtu ara maçok se m'ka marr malli ara maçok! Nuk du mall, du buk du! Po normal që buk për të tërë ara zbeth laf ara maçok! Lere malli t'i jam punë të qeveris ato, s'di gjate! Qa bënë, që shkë fanel këshuar? Vanela dim! Fanela timit! Jo, vanela givi dim! Tim timit, ku tim tim, ara? Vanela kipi tim. Jore, se së shfanele kipi tim, ajo, ara? Ba, ba. Ku është presori? Ikti, jashtë deti dë mujë, unë pa bukë, pa bjurek, pa lek. Presori zhetë mujë, zhetë bjurek, lek zhumë, dhe gjithë ka problem. Shetë bjurek presori? O shteti poshtë, roqë qeverie në dyrë, që shesin presorat bjurek. Po si arë shetë presori bërek gjitha i presor, arë? Qa bë? Po ku është ta një presori? Po pagë magjin. Po bën magji. Normale, normale. Kusht të blen bërek sot, po s'bëre magji. Po pagë magji. Magjin presori, arë? Qa kje, si sa presori ti? Kusht au presorin, arë? Ti dhe magjin presori. Ore ma qëk. Maqim, ty! Po ere, ty, maqim për presori, thash, ere, maqok, ty! Ty! Qyshe, ty, këshuara? Kur, ere, a i vilde me biciklet dheri tani, ere, kur e bleu a i makinë? Po, ri, presori, maqim, ty! Sjere nga bërek të mori makinën a i, ere? Ore, drumba, me qa mjëll i bën ato bërek të a i? E mjëll bardha. Mjëll në bardhës? Mje, bada, vaj, uj, po taj, aaa.
Shalinje ka kapaj qelbësira që se di unë, re. Ku është ai tani, ara? E prizoj aty, ma këma, go ma gjinë. Ore, presa! U e prizoj. Tu jemi qoni mi. Bravo, bravo. Presor, po ku je se na mori mali? Ko zhona? Po ku shunara? Qysh je? Qikemi i gjabani, mirë, në falë një se jemi të i baj fjesë vidje, po deshe prisni aty mrapa. Hajde i drumba vazhda. Qa sot ore drumba? O, presor, ka e alumini. Alumini sa teme. Melamini, are, melamin berati, ekipi presidentit, are. A që dhe alumini? Melamini, are, qa sot ore presor? Në falë gjuni, po pati në izjame drumban, mund të presësh masit bajmë stërvitjen, po deshe në jo autograf, prit për jashtë lutem. Ore, mos është në një kam e fsheur kjo, që po bëni ju, ore? Që thotë në drumba? I, birdu, birdu. Ku shunë, ora? Po ku shunë, ora? Ore, dr... E po kuru bëdherë sira trima, ora? Shiko se të një plakun, a? Kaq po të them të kam ardhë në shpi? Melamin Berati. Presidenti ekipit futbolit, a i që ju mbante me lek, që ju mëzori nga fukara leko. Faliminirit shumë, faliminirit, për s'kemi ma nevoj për ty. Imi bader ma në vetez. Po si, represor, kuru bët ka që të pasore se më grive, ara? A, shitem një dy tre neshje, dhashtë zoti, bani drumbaja tre golla në port vet, i mur me 400. Qa thua tje, po s'guzon njëri u t'iki 2 muja shtetit se të marrin ekipina? Pa, pa, shumir për, shumir që i ka shtetit, shumir. Unë shumir? Shumir. Ti drumba e thua këta drumba? Drumba po të mora nga Mosampiku, të përra shqiptard, drumba, të preva dogan, drumba, të nëzora le qarkullimi, të nëzora targa. Po ti presor ke marrë maqinara? E? E qa me bama? Si e drumba ma bën këta mua tjerë? Po në të dhash buk drumba, të dhash të bardh drumba. Buk të bardh. Aaa, mirë. Si ma bëni këta ju në zgudzonë në robit tiki se i marin ekipina? Pse are presor? Qa me ba? Qa me ba? Që e ka jeta, sët je nesër si je. Po kushu... Sët nake, nesër si nake. Kushu bleu, are presor, kushu bleu? Ja, iku druni, iku druni. Baja i qik, iku druni. Ma thoni kushu bleu se me iku druni tani. Baja atë e cimë për qenë mu i fije se më zbutet. Atë e cimë për qenë ti? Jo, do bësh atë që të the mund ty. Jo, unë do bësh atë që të the presori. Ka qa thë presori, qa do? Atë e gumarak, gumarak. Gumarak, e? Ja, marak. Ki marak, marak, u i shkret. E, të këta! Nuk malen, zemrën e qenë. Unë e ti qa kënë se men qa thonë ato si. E lule ke e me lume u për tje. E kur kalon ti rrugës ti me dhe me përshëndet. I faljetës për të gjësi me jetë që janë. Ky marak, marak. Stop, thashara! Qa lule është ky, ara? Lule marë, lule borë është qa përë. Kësh lule zezërë, qa lule borë më thua, di mua. Bire që ka to lekët këtu tjera. Bire që ka to lekët këtu, ara, ma qak. A mi e pi fije leket, a? Se si hodha unë këtë? Jo, i hodha vetë, falim njerit. Po mi represor zgudzon njeri u t'ikë, 2 muja shtetit se dhe qefin ja vidhni? I qa me ba, ishe e ka jetë, amar. Po kush ju ble, o represor, amar? Na ka ble Greku që ju baft, dita i mi ju baft. Greku? Greku, mar? Po Greku s'po ble shqiptar të bardhër, do ble shqiptar të zinjara? Po, po, na ka ble Zalanda, Zalanda. Zalanda? Kush e reja, po e vjetra, vla? Zalanda. Zalanda, kush thot, represor? Jo Zalanda, mar, Saranda, thot. Agja Saranda, a e shifte i blinja? Zalanda, Zalanda. A i gja Saranda? Po kush ju gënje, ora presor, po Saranda është Shqipërisë, ora qa Greku, thua? Po, Shqipënisë ka kënë, pare si kur hiket i me pushime, sa ishet i jashtë e murën e Grekut. Që bafshin hajër që na murën, kur për na marin dhe Shkodrën marë zotin e vetë shpetojmë. Qa thua, ora presor, po zgudzonë robit i këtë 2 muaja shtetit se ekipin ja marin? Mirë ekipin po të marin shpin, të marin katandin, të marin qytetin, atë dhe unara, të marin fëmit të represor. Pa ku ke fëmit i marë për një madhe, miqë. S'kan fëmi unë? Ku ke fëmit i marë? Po ku shka fëmi nga ne? Unë marë kam. Kur, ara?
Ve si kur ma dvoglin e kam 22 vjeç ju ban vje kur ban baba. Qa thot ajer, po kur are bari këtë grë, dale are, po kam plakën are, kam plakën se kotëson, plaku si fëmija. A i shu ashtë. Dal ta marë pa plakën. Qa si fëmija është. Alo, o mama, ku je ma? Ku je vla? Si, në shpi, brana, në qender. Mos më dil nga shpia se është greku vërdal, ma. Në regull, mos dil nga shpia, po qa pensioni thua me se ta kam arun para 2 muajsh me isha keq për lek, ma. Jo, mos më dil nga shpia, kaq. Shire kam presor. O drumba, ku vajtën këtarë? Mos më lini vetëm arë se është dhe greku vërdal, ara. ¿Dónde está mi gente? Sí, yeah, yeah, yeah. Un, dos, tres, Lego. Ore, doktor, a të bërë serios apo jo? Ore, mos përtoj nga shalët edhe më ngrëmua zëri. Ore, tha, erdha te klinika juaj, më doli shtatë zanë. Vajta në një klinik tjetër, nuk më doli. I thash e kam fajin ata se ne të lëmë. Kam një halë shumë të madhë me gruan, doktor, ka kriza peshkash. Dhe si t'ja bështi? Ndaj e gruan fare. Nuk jam mirë. Po do të malkosh njeri, thuaj, u bëf shkaps. Gjithate? Jo, vetëm majën. Mo tal trapi ti. Ore, me qëra fjalla si thonë, ilaqeve në anglisht. Pill. Nuk do të haroj kur. Ta s'kjo më e, s'kjo ti më e. Uj, ku mje guldo. Ore, s'kemi ko të regulloj ma s'lokët, të diqëm. Urte? Bëja një qikë shu. Muzi pas qyre ke. Ama ti, ama ti. Po e gjete qa këngë është, do t'jap falas një supost. Hej! Ti ke një rrugë të gjatë për të bërë. Ky është fizioterapisti i parë në botë që ka futur teknologjinë 3 gishtat. Mungojnë 2 gishtat atje të fërkon me këto 3 gishtat. Bis ka një shteti për privati, mo? Se mbaj do të presionin unë. Po bash lek me sy të bëra naftën. Është shoqja ime që për me rak vajti në spitali Italisë ishte 7 zanë, edhe priti 9 muaj deri sa lindi. Një shoku im, Theulegenin. Keq fare, edhe s'vajti fare të doktori. O si a përri, si u shërua? Vajti dhe dyqan, ble Ulegen tjetër. Mua këtë muaj me quajton hero. Hero, e? Qfar heroizmi bërë, mo? Desh shpëtova një pacient. Edhe ashtu me hamëndje, një pe dhe një gjelpër, tak mjeshtri, tak mjeshtri, jam bjulla fare. Plasën urat, doktor! Golfi 2 që plasën urat. Qasu më doktor gruas? A, thash dhe unë, ku pjot golfi 2. Epe, se dhash vetën fare.